Përshëndetje, gjithë territori i vendit do të ketë rreshje me intensitet të lartë, të cilat do të jenë më të përqendruar në jug të territorit. Në qarqet Vlorë dhe Gjirokastër mund të ketë vërshime të shpejta të lumenjve të vegjël, malor dhe rreshitje të dherave. Në zonat urbane në këto qarqe mund të shfaqen problematika me përmbytje të lokalizuara. Në zonat malore me lartësi 700-800 metra mbi nivelin e detit do të ketë rreshje dëbore me intensitet të ulët. Nga raportimet, në qendrën kombëtare operacionale të emergjencave civile, nuk paraqiten problematika të theksuara. Niveli i lumejve Drin dhe Buna janë në nivelin kritik dhe lumejt e tjerë janë në kuota normale, duke mos paraqitur problem për përmbytjet. Në kuotat e lumit Drin, në pikmatjen në Lezh, është niveli 0.5 metrë nga 2 që është niveli kritik. Në Shkodër, në hidrometrin nga Ura e Bunës shënon kuotën 5.85 metrë nga 7.5 që është niveli kritik. Niveli i liqenit në hidrometrin Ura e Bunës shënon kuotën 8.4 metrë nga 8.7 niveli kritik. Niveli i lumit Vjosa në pikmatjen Ura e Mifolit është 4.7 metrë nga 8 metrë që është niveli kritik. Hidrovoret janë në gatishmëri dhe po punojnë me kapacitet plot. Sasia e prurjeve në basenet ujmbledhës të Fierzës ditën e sotme do të jenë rreth 600 metër kub në sekond. Sasia e prurjeve në basenet ujmbledhës Koman Vaudejës është në Koman 290 metër kub në sekond dhe në Vaun e Dejës 50 metër kub në sekond. Në kaskatën e Drinit vijojnë shkarkimet 303 metër kub në sekond. Shkarkimet në diga Ura e Fanit janë 39 metër në sekond. Në hidrocentralin Ulës dhe Shkopetjes, shkarkimet janë 220 metrë kub në sekond. Përsa i përket furnizimit me energji, ka problematika në disa qarqe të Republikës Shqipërisë, por më të pakta janë në qarkun e Korçës dhe të Kuksit. Strukturat e OSHE-s janë duke punuar në teren pa ndërprerje për të rikthyer energjinë elektrike në një kohë sa më të shkurtër. Në qarkun e Shkodrës, në total, ka rreth 1400 hektar tokë bujësore të përmbytur. Në njësinë administrative Anë e Malit janë 1300 hektar dhe në njësinë administrative Dajç janë 100 hektar. Në 15 banesa ka prezencë uji në obore. Në qarkun e Lezhës kemi ulje të tokës së përmbytur nga 690 hektar që ishin në datën 22 në 350 hektar. Në bashkinë Lezhë janë 250 hektar dhe në bashkinë Kurpin janë 100 hektar. Përsa i përket infrastrukturës rrugore, vijon qarkullimi normalisht në të gjitha akset nacionale. Në bashkinë e Tropojës, trashësia dëborës varion nga 15 deri në 50 cm. Në bashkinë Kukës, në disa zona, trashësia e borës është nga 10 deri në 25 cm. Në aksin rrugor, Korç, Dard, trashësia e borës arrin deri në 10 cm. Vijon të mbetet i blokuar nga ortejqet e dëborës aksi Bok-Theth, i cili ka prezencë bore në mbi 1 metër. Vazhdon të jetë i lartë niveli i ujrave të përrojit të thatë, bashkia Shkodër, duke mbajtur të blokuar segmentin rrugor Dedaj Bok, pikërisht në kilometrin 5.5 dhe 13.5, ku në përmjet sinjalistikës provizore, kalimi orientohet në rrugë alternative. Rruga e Obodit vijon të ketë prezencë uji edhe ditën e sotme me një nivel për 65 cm, për të cilën forcat armatosura po mundsojnë transportin e qytetarëve. Aksi rrugor në Surila, bashkia Durrës, i cili u bllokua mëngjesin e ditës së sotme nga rreshtitë e derave, është pastruar nga bashkia dhe vijon qarkullimi normalisht. Strukturat e ARSH-s dhe strukturat e pushtetit vendor po punojnë për pastrimin e rrugëve dhe kriposjen e tyre. Nga Ministria e Arsimit dhe Sportit është pezulluar procesi mësimor në 13 shkolla të njësinë administrative Pult, Shosh dhe Shal të bashkisë Shkodër. Situata e emergjencës në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë është në kontroll. Vazhdojnë pa ndërprerje bashkëpunimi dhe angazhimi i të gjithë institucioneve dhe strukturave të sistemit të mbrojtjes civile. Deri tani janë angazhuar në nivelin qendror 60 forcat armatosura dhe 7 mjetet kalueshmërisë së lartë. Ministria e Mbrojtjes dhe Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile do të vijojë të jetë në gatishmëri dhe do të angazhojë kapacitetet në nivelin kombëtar për menaxhimin e çdo lloji situate që mund të krijohet si pasojë e kushteve të motit. Procesin thirrjen për qytetarët të shmangin udhëtimet në qendrime turistike në zonat ku ka prezencë dëbore, të shmangen
kalimet në rrugë me prezencë uji, të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, televizin me goma dimrore dhe zinxhir sipas rekomandimeve të autoriteteve rrugore dhe të njoftojnë strukturat vendore dhe operacionale në çdo rast nevoje.